kurse kurt i tha, ndoshta ka thonë ndonjë qytetar, domethënë nuk e mori seriozisht. Pikërisht në këtë pikë, zoja Maliqi, si duhet kishte reaguar kryeministri Kurti, se pavarësisht nëse do si aleatet ti apo jo presidenten e Kosovës, ajo mbetet sërish presidentja e vendit ti apo jo? Pavarësisht raporteve që kanë ndërmjet veti dhe megjithatë spodi unal. Po, jo, dëgjojeni shumë mirë. Megjithatë presidentja është mendova që s'po dëgjon se unal ekrane. Megjithatë presidentja është institucion, domethënë është institucioni i presidentes dhe kryeministit Kurtit i takon të reagojë në përkraje të institucionit vetë, në përkraje të institucionit të Republikës Kosovës, kryeministri i cilës Republikë është. Domethënë reagimet e tija inatshore, siç është ai vet, inatshore ndaj kundërshtarëve të tij, u pan edhe, domethënë edhe nga shkupi nuk kem shefi absolutisht ato, pavarësisht se kemi të bëjmë me një rast që ka ndodhur me një institucion të Republikës së Kosovës, po them me një institucion sepse presidentja na pëlqeu edhe s'na pëlqeu është përfaqëson institucionin më të lartë të shtetit, presidencën e vendit. Mm-hmm. Por Kurti nuk im shef, nuk është asi tipi që im shef i NATO-s ose kundërshtit, pavarësisht ku është edhe nga ku flet në rastin konkret, foli nga shkupi, e nga foli me një kryeministër të cilën e ka përkra nga Prishtina me shumë, dhe më thonë, sa kanë gjithë zgjedhjet Maqedoninë, e kemi pa ndërhyrjen e Kurtit në zgjedhjet në Maqedoni, ai ka përkra një parti shqiptare që sot është në koalicion me këto partit që nuk janë parti shumë pro shqiptare, dhe më thonë, ne kemi informacione se këtu partit në pushtetin atje janë ma shumë parti pro ruse dhe pro Serbis, kemi pas edhe incidentin tjera, para disa javë është arrestuar një, që sa ndodhë më herët e arrestuar një ish ushtari u shkri shqirimtarë të Kosovës, me urdhër të Serbis është ndalë për disa ditë në Maqedoni, patëm rastin kur edhe flamurin e ngatru, në më flamuri Kosovës është ngatru, dhja në vend që të vëhet, flamuri Kosovës është vë, flamuri bashkimit e Evropian, dhe sa u reagu, dhe më thonë, po shien ato hapat e partë ndryshet të qeverisës në Maqedoninë, të cilën e ka përkra vetë kryeministri Kurti. Po, edhe funksionarët e lartë në fakt të Maqedonisë, Veriu, duke të ndarë në pozicionet e tyre kundrejt Kosovës, këtu i referohem homologut Miskovski, i cili tha herën tjetër do ta pres vetë presidentin në aeroport. Po, për te i kësaj teme, po. O, më në pak me relaksu situatën. Po. Doja të t'ju pyesja, Zoja Maliqi, gjithashtu edhe për pikat postare të Serbisë, të cilat nga sot janë mbyllur. Vendimi dur i qeverisë, çfarë do të shkaktojë diçka e tillë? Ndërkombëtarët kanë reaguar më një herë, duhet ishin pjesë e procesit dialogut, është vendosur pa u konsultuar përparakisht me ta, por gjithashtu edhe me Serbinë. Po, është ka qenë një aksion i policisë Kosovës dje që ka rezultu me mbyllën e 9 pikave postare në veriun e Kosovës, e për çka kanë gjallë reagime shumë të mëdha të komunitetit ndërkombëtar, dhe më thonë kemi pas reagime nga shtetet e Kuintit, nga shtetet e bashkuara, nga zëdhënësi i bashkimit evropian, nga NATO, dhe më thonë krejt, sepse kemi të bëjmë me një mos koordinim të qeverisë e Kosovës me këto institucione për të cilat qeveria Kosovës duhet të koordinohet